Ligji i ri për menaxhimin e integruar të burimeve ujore kërkon zbatimin e parimit të rekuperimit të kostos për të garantuar menaxhimin e pasurive ujore, teksa këto parashikime prekin dhe shoqëritë e ujësillës kanalizimeve. Nisur nga ndryshimet, kreu i entit regulator të ujit Ndriçim Shani ka kryer një analizë mbi mundësitë e rekuperimit të kostos përmes tarifave që aplikojnë këto shoqëri për qytetarët dhe bizneset. Sipas Shanit, tashmë sektori është pothuajse i agreguar në 15 shoqëri rajonale, me aksioner kryesor shtetin dhe ekonomia e shkallës, pritet të sjellë një përmirësim të qëndrueshmërisë financiare të tyre, duke krijuar kushtet për respektimin në tërësi të parimit të mësipërm. Shani vlerëson se kosto e tarifave në lejet e përdorimit të ujit për shoqëritë e ujësillës kanalizimeve në përbërje të faturës mujore të familjarëve është mjaft e ulët, pra ka mjaft hapësirë për rritjen e tyre në mënyrë që institucionet zbatuese të baseneve ujore të mund të kenë një buxhet të arsyeshëm në dispozicion për zhvillimin e aktivitetit të tyre në përmbushje të detyrave që i ngarkon ligji. Shani sjell në vëmendje se afati maksimal i vendosur nga qeveria qendrore, që nga themelimi i shoqërive rajonale, që sektori ujësillës kanalizimeve të vetë financohet nga të ardhurat, është 10 vjet. Ndaj angazhimi mjaft serioz i aktorëve në zbatim të reformës premton një situatë optimiste që mbulimi të gjitha kostove të shërbimeve në sektor nga tarifat të realizohet para këtij afati, pra të zbatohet plotësisht parimi i rekuperimit të kostove, vlerëson kreu i entit regulator të ujit.